Gjigj! E. A e kryve? Lumshin durt të ha zemrën. Furra, Gjigj. Lumshin durt furrës. A që më tash, Gjigj? Pse që bo policia? Jo, mëre Gjigj, po më që me ngajt. O, ka djek dikush, ka djek iqës, ja dhe jetë, na djek ka një, ja dhe. Ka djek iqës! Jo, be Gjigj, jo, po Gjigj, tash kena vendos me rujt shëndetin, Gjigj. Mu çu Gjigj me ngajt, me bo ushtrime, me fitu kondicion, Gjigj. Unë e kur s'fitoj, shumë jem baksuz, a? E kam një ide. A, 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 e dhezi që tash unë do robi, edhe po të bëmi dhe. Dhe mos me dit ka i kena dojt, edhe po të shtrem që të si levreka. Çu be Gjigj? Ngom Gjigj. A e din Gjigj që ty në herë Gjigj nuk ta kanë jep grun pa e kry ushtrin Gjigj, a? E mas lufte Gjigj nuk ta kanë jep pa e kry fakultetin Gjigj, a? E tash Gjigj nuk ta jepin pa pos kondicion Gjigj, a? Që për të me bone, a? Qysh be qa për them Gjigj me bo, me që me ngojt Gjigj. E ngëm Gjigj, unë e ti tash kur të martuem Gjigj. Jo, kena u martu, a? Po de Gjigj? Po de? Po Gjigj, e tash ti Gjigj, ti dosh me kon i furt Gjigj, a po? I furt jam, a? Po, je Gjigj, po, hala ma i ngëm Gjigj. Po, po të ngaj. Nëse mu më këqitet shpina Gjigj, qysh më qënë ti mu të mjeku, a? E thiri taksistin, vjen të merr te shpia, qënë deri te dira e spitalit, Gjigja i ka minu këto. Gjigj, e të lutna, që me ngojt? Po që ngoj beti? Po që e ka bo zoti të kër mu shtreq të? Që ngoj zemra me më se mbledh? Nga mirë këto, si që tash ma qite siguresën, ta shymi splifin ballë me ba mos më qume një herë me ngojt, ha? A, po kishe? Jo, jam të të kërcnu, ja ko me të bo njeri, ja heq. Qu, ec ngoj. A me eca me ngojt? 3, 2, Qashtë Gjigj, bravo Gjigj, ngoj ma shpejt Gjigj, ngoj! Bravo Gjigj, ngoj qashtë, ma shpejt Gjigj, ma shpejt! Ha, qoj, lala. Të një kuriozitet birë. A e din që edhe lopat kanë shoqet ngushta? A e din birë, edhe kur dohen pi shoqeve, ato i kap stresi, a din ja nis mirë e zemra fort kështu, edhe unë qështu po nina pa Gjigjen. Që prek ma zemrën birë, prek ma. Prek ma zemrën. Prek ma, prek ma, ma... Oj, lop! E kom ditë birë që të njëtën ti lopje, unë e kom ditë atë punë. Qa po e birë? Hala nuk erdh atleti o birë. Një punë që njeri me ta kry dhe s'ta kryn, o la. A i ki qu me vjedhë në shpet e Lauresha? Pse ku me dem birë? U ju që pisha të ardhë. Që ku ja ka kap veshin atletit pi dem, që kje si gjorë. O snitch, a po të dem veshi, a? Motra e më shumë a veshit lutna. Që kjo është kur halite se i këpi ore. Më shile gojen te, fal atlet. Kit plani Liridoni do konë kjo him banes tonë me vjedh dje dhe mu më ka shni sot me vjedh. O, shpion klasik. Qa me bo që s'ki fakte? S'kam fakte, ka kamera Liridon banes tame. Shëne, Nuk sha largën e. qëta është apëshe? Na, ma që jam ke jarë, që apëshe që bëj trashë të këka. A nuk je, a? Jo. Okej. Pe çojnë qët video në polici edhe këshyrëm tani a je ti a s'je. Ani qyre që shantazhon, qyre. Qo me ku dush atë video, për me ndonë që Liridoni tutet, a? Tutet, tutet, tutet. Tutet mos e bëtë qinë, unë që nuk më më, më trajmë se shë. Më më se shë, më trajmë se... Falna veç si juve, hajt. Hatri dënjetit, nuk po të lajmëroj. Ja, ja, hatri dënjetit, hatri dënjetit e lidhim bashkë e qojmë polici. Për s'keq. Ta qi më në më bëksë unë voj lopë. Faleminderit më trajmë hëngsh në si sa unë atë për cellonit hëngsh. Po më duket u morët vesh më mecën, e. Ja, nuk je të shku ti kërkon, halo nuk e kryva. Alo, ende, thuhet, jo. Sot, si dënim, keni me bu diçka për mu. Qa dush më trajmë? Ata hojna mutin me, me, me lukë dukatet. Më shele more gojen, veç bërllok qatë. Këshëre, se nuk e përsëriti dy herë, ngoni mirë. Sot kom me shku në punë, nuk kam ku jam ja lon gjyshen. Qysh the? Po thëm, sot kom me shku në punë, nuk kam ku jam ja lon gjyshen me këshyrë. E, a pëse, e shti dy herë me thonë një. Da, bir. Edhe keni me këshyrë gjyshen që është ma... Nëse aj ankohet diçka te jo. A e dini që ajo gjonë juve? Jemi qa në derë polici? cullak. Po, a? Je, mos mos tani një që kena me këshyrë si një burr do, e, si një gru të Mirë ke, kena me këshyrë, mos tani. Mos qetëso. Gjyshi jam është në moshë, po si person është i buzëqeshur edhe shumë pozitiv. Qashtu du më ma kthy. Mos tani më trajmë se kena me këshyrë si pisi fëminis. Qa ju më birë me këto rokje, pisi, pisi, qa si, ma normal e ki me thonë, ma letë. Jo, a qënë së në peri, dhe me thonë, a din kur pe paramenoj, nufla për më strënguhet. Pisi, A për ta bëj mirë? E, kanë giq. Ushtrimin? E, mund është edhe ma mirë giq, po mirë, mirë, nuk e keq. A pe këqyr? Kanë giq. Kondush ti? Oh, oj, o kuku. Oj, blloku dora, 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 dora. Hej, oh, oj, blloku dora, dora. Oh, kuku, jas për livrit. Ha, ha, dora. O, ja duna me këput. Me këput, më fal bir, fal bir, fal bir se e di sa splifin ma ki bo, ma ki pështjel, e më ki nejt gati. E sa, sa, sa gjipin e ki allakot bir ti për mu, e di po, ma bo halal bir. Ma bo halal bir se, qashtu erdh vakti, që toj në din dora me, dorën e, që shikoj nejce, po, s'kem që më boj bir, erdh fundi. E, qa kin dorë O, giq? o, me që prek, me që prek, dora, da, po, da, po, da, po, da, po, da, më se shtrëngo. Ata thirrë ambulantin më O, edhe o thire komunë, thire komunën, më se shu, shu, dora, dora, shu. Giq, e bashkën kërë, me marrë telefonin giq edhe për ta thirrë ambulantin giq, apo? Ani thire, thire komunën, thire qa dush, thire, thire, maj, thire, ti kanë, thire, që dora, maj, që ki, maj, me përri që to. Giq, ke giq, po shkaj. A, shka, shka. Ku, ku, çfarë budalica. Këtë lëtë. Po, be bjesë ty nuk thash, ka dole me zbë gjeste. Be, be, të nditën të mshti me, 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 me ngojt, ndojnë me ndalë mushknit pi bëdhe. A budal. Ka dole se tash e dhezim një, një gjendë edhe e ndryshojnë ambientin e vjetë. Ha, ku po dem, kalgjë, kalgjë ku po dem, se s'len ty gjigja keq. He. E, anulo se po më duket ju pas ka shnesh dora. Hu. Ha? Te, a je mirë, mirë, kalgjë, ha. E, e, Giq, E, hajde, e... Ule prepanisin për du me ta pa pak... E, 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 ule, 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 e... Stash, pe dhezin një gjëjnë, me dy tima ex të hargjoj krejt, veç e she, që të bëja? atë pas ka maj dora giqa? Pse që ka pas? E, pa the që të ka bllokua giq. Po, ky herë bllokohet, herë një farë budalice. Ma be birë, mos bëj stila, ma o birë, ma be me... e. Po, mire, jo, mire, se se ne kena bo bashkë me to, kuku. Ai gore je të bo me mua? E, Që veç dy tima t'i dhezi motra jeme. Pritëm, që që, e kryj me njere. Giq, a me veç pak? Po, mere veç pak, mos e merr shumë. A po më doket, a më the motër giq. Nuk më ki motër, po femër më ki. Deni me ki giq 2 kilometra ki me nga, e shu. Okej, që, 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 ma bre bir, ka dole se po qona, ka dole. Tre giq. Po që, o, o, o. Dë. Që, që, shkova, shkova. Shpejt, shpejt, shpejt giq. E, Giq. E, giq. Qa i bën mëre njeri plakut kur njët s'kom pas plak gjallë para vetës? Nga me bje mu, pleq kanë qef mu konë të ri, a pe din? Krejt çka duhet na me bo është me ja kthy rininë, ai kënaqet. Da po me të quna për motele, me na eskort birë, apo? Edhe tani portalet, diq plaku e myti Liridoni, apo? Ti qifsha ideja të këtu më steqe, ti qifsha. Jo, birë, birë, ka dojë se pe qëpan direkt brutal, jo bre birë, mundem për shembull me shti me lujt kumore. Po më pëlqen. Çka po më pëlqen? Ishalla vjen me najtë copë nxije më birë. Ishalla s'na vjen thatë, që do? Erdhën, erdhën. Pe. Mirë, po më duket pe një dikon. Nga që mund që pa më kujtohet. Hajde. Djema, qysh jeni o djema? Mirë, axha mirë, qysh je ti? A je mirë? Mirë, shyqyr, A? mirë jemi. Mirë, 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 bravo. Djem, djem, djem. Ky është Axha Bedri. Liridoni Donjeti. Më vjen mirë. Eh, sot bire kum pasë në shesh, i kum ble pamuk sheqer, i kum ble bombona, e kum çu në Luna Park, mu rrok me kerre, kështu. Uuu, uuu, si fëmijë, bire u kënaq. Tani më hupi edhe në shesh dikon birë, po te vorret e gjeta. I shkon të vizitu dhe shok, kështu që tash pja u dorëzoj juve, është në shërbimin tuaj. Më fal, veç pak. Veç një, veç pak. Veç pak. Ngëm, Laureshës pja qeja, mu vish mi mojtë sytë qelë, vish le dukesh je gjallë, vish... Eh, mirë shumë. Tash të vish të kam këto si dëshmi që ja kum dorëzu mirë, 109 tash. Po ku e ka shka në birë, ti punë s'ki kur gjeja, ku je të shku, e së lë? E vërtet birë që s'kam punë, po më ke pru probleme boll sot. E ku marrë dozën për sot, vetë suksese. E s'ni që lindë, s'ni që nuk buhesh. Shkoni në fuck off të mallkuar. Kalo mirë, hoxhë. A pe pi një vodka vishnje? Jalla një vot pe pi. E, pe pi, pe pi. Jo, me jo, oj lëpë se herët është tani, më pëte e budona. Çako dhe, më eli të shijan njeri që reasi. Ua ka marrë, një vodka vishnje, bre me dy gota, bire. Unë e marrë vishnjen me sani. E, Gigja ku është se a e ka të duan të mirë, valla. Që tash vjen Gigja? Që tash? Qa ka bre që ky që po përtet? Po i ka dik mua që është me zitin, për birë. Më s'përtit për se s'po del që si e normale, ti. Pas një pleq të bira, të një me bërtit pleq veç shto. Po që kjo ka tjetër, bebje? Alo, alo, shh, shh, ej, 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 ej. A, a, a din be, me më kallzu ku është dalja e parkut se një faru qkuri mu ka bo, jam të dash më mirë. E majmuni që të kash, kishe unë e për ngaj. Po daj. Vesa, vesa, vesa Linda, vesa Linda, vesa Linda. A, a jam të të pa, po më bojmë vesht. Ki, qa je të boti këto? E, jam, jam, une këtu të mbledh këpurdha. Më pas ka marrë malli me të pa. Edhe mu më ka marrë malli për ty. Ama ti më ki tradhtu. E, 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 më saft goja mu. E kësi, e, e kam një ide. A shkojna që atje me një vend nalt, me, me, e, me... Me qka? Këpurdha. E, këpurdha, po mbledhim këpurdha me një vend që atje nalt, e di ku është. Të naj kur të lodhem, shtrijem pak, unë ty ti preki flokët. Ti mu më prek naj sen që të që ka qëllu. Kish pas ka ndryshu Prit, giq. prit, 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 ka dhe, prit, më, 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 më sukut, prit. Me prita? Po. E femën a ki, kallzam. Kam, po, po dona. Bili që tash vendosa, ma si të pash ty, hiq s'po du mu mirë mu me to. Hiq, u kry, mo, une me ty jam, okej? Ki bu shumë gabime bre giq, duhesh mu munu pak, me ble lule, me m'prit e banesa, me më thirr pak ma shpesh, me lon barin. Ka dole, vis të shënoj qëtu, mojnë men qëtu, barin si di që të thëmë po. He, mëre giq. Oj, Veselina, ka dole mëre sa lështë kërkoa falje, ku bësh kë... Ej! Oj, Veselin! Giq, Ha, me kam për full giq. me femën tënë, Veselindën, o gru, që bode? Shi, a më ti e këta? Dësh e ki giq. Ka, ka dole... O, Vesami, e, Mimi! Ma se mbleni ma i vezë s'di ka me dolë tësh. Unë e që këti edhe. Kam i që këni pjafës. Mi gjë! Për shko pa që këti? Po be drysh e këse gjuve. O kesh esht, e pina. Për vodka? Vot, po si ujë si vot, për mua është krejt njëjtë. Thua? E kështu, a e kum pa ti najherë? Jo, as di. Jo, a? E, shfalerë ka ki pas? Asnjëherë, kurrë. Ua, disa mirë është, që më ka kallzu babi. Kumore, a ki lujt najherë? Jo, kurrë hiq. A është kumore hiq, a? Ja, ja. E, e, orgji, a ki bu najherë? U, zot mos e ba. Jo, a? Filma porno? Jo, hiq kurrë. A që filma porno, a? Hiq, hiq kurrë. E qa ki bu, o, bedrësh me jeti, a bën me dit? Qyre, kurgjo, jo, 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 ku do më këvill, qka do më ju kallzu nipave? O bir, duhet m'ja bo jetën pak ma aventuze, ku gjës pas ka përjetu një jetë njeri. Me stani birë se e kom godit një kësi masazh me 20 euro. Po, a, kësi me fund të lumtur, a? Me fund të lumtur birë. Bedri! Po, Që po vërtet o burrë se tu të nije jam. Po, a më falë se po harroj. Ngo, ki me shku që tash me një ven përballë. Po? është një ven që hen plak del i ri. Veç që dush me lagë pak. 20 euro. 50 euro. 50 euro. 50 euro është, amo, nuk ki me njoft vetën kur dish pjatë kujt. Këtë eshtnat kam me t'i shkoklu. Po, a? Po. Po, a Bedri, sa ti që ki mu kënu aq krejt. O, a di në fund bëhet interesant. Që? Mezi po pres, unë e u çova e po shkoj. Që të e ki, përballë, me njëherë. Nuk ka larg për këtu. Jo, jo, me njëherë, veç ki me kalu rrugën. Hajt, Bedros. Ditën e mirë e bofshe. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Fort kë ka dhez, bira. Ku ku me po me morë vesh Lauresha, gëp në që birë. Që për më se mu thuj Bedris. A birë, ti mos fal, qash. Me shtuli, unë. Suksese, Bedros, që po e fort. Po të mërë lopë, se po të një këtë dyja, këtë banesat, këtë këtë lagja, këtë një në lopë. Që ki bi deshta mi dhu motiv pak se s'dira i zgjohet këtina. Mirë e ki birë. Gabum se u dash mi dhon pak stimulus birë. Stimulus, ta qifë si më musin unë. Pe... E qysh be birë? Pse qysh e pres, që së fjallë, ma letë është me thonë mirë, si qysh pe thu ti, a pe din, si, a ki lexu me sharin gjë buzukut, a qka? Mi stimulus. Stimulus, ta qifë stimulusin namën. Ah! E, o fenuli, ndremjeda. Robi plaket kur do vet, Robert Berisha. Ose kur t'i bën do vjetë. Popull sa përlim, e keni një ples që shka njek të njetën. Dhe me thonë, qka do që ju thu ti? Ai ta bën he, në kohën tem, na kena hongër dhe. Në kohën tem, na i kena lodhë me hi. Në kohën tem, kena pina për rëllëk. Në kohën tem, i na lanë pushilla. Në kohën tem, kena jes dy dit me shku në shkollë. Zjetar, zjetar. Po veç, ma shumë për në dhe shpina një, veç e atyne, a vedin. E po është ma heret një djali i ri, thëjke qyshit vet, pire umis po heki diçka ka qof. Ajtë shpjegoma që qenë dikush qysh është e mundun, a vedin. Edhe, a i ki pa plesht, kur nuk jon, kur nuk je interesant diçka, bojnë kështë s'po nin. Po ku me një o birë, 60 vjet me një gru, 60 vjet me të full të kush të veshi o birë. Ku me një, hajtë veç kallzëm. No është, rrudhat e ty një kallzon një sëri. Jo si kjo gjenerata e botoksit, ta dim me një ftyrë kanë me shku deri n'dek. Allah, ndash të të, ndash më së të të, se edhe ty një ditë kanë me talshu shtrafat. Për që ata është mirë me majt veten, a bedin, kur plakësh, mu ka një fort, fizikisht edhe psiqikisht. A fole te pedagoga? Kalla e ki mas kamerave të? Kalla e ki me fol laka laka laka. Me qka me mojt vetën? Hajt kallzëm, gjithçka shtrajt, buka shtrajt, nafti shtrajt, tomli shtrajt, edhe plus as tomël nuk është mo. Era ndryshe i vjen. Patligjoni shtrajt, spesi shtrajt, mishi shtrajt, fitnesi 50 euro. Me qka me mojt vetën? Hajt të kallzëm. E pe se qysh fol si thu ti i ka renët, a din? Më sa më të birë që më të fol për ata që i kanë renët. A një birët a i kanë për veti. E ka të vetën dhe pleqnia. Po, e ka, e ka nëse i ki kushtet. Ma din që unë, për shembull, çifti jem që ja ka lënë baba pasunin. Po që ky lire duni, a din? Ky as pensionin s'ka me marrë me çto kushte. Meq. Po ta që i mërë nënë birë se nesër e nisi puna jone. Po, e nis punën ti, që që jo, ti edhe nesër, matematikisht me këqyr, edhe nesër mi ja nis me punu, duhesh tre ndrime, shtonde dile, edhe a e mrin pensionin a jo, a pe din? E une që është në gjë birë, ti nuk punon hiq. U prek po më duket. Me le të preket, ai trupi vetë është. Kështë të rëgjumë mas. Uf, u vanu be bir, u vanu be bir, u vanu o bir mos u dek o bir. Ka dole be bir, ka dole që ai moshën e ka mu vanu. Dole. Pasha rëp të bir, me bo mi ndodh, diçka ku mu plak në quz, ku mu plak. Jo, e prit be bir, prit veç pak, prit, se qëta është vjen. Erdh, erdh, Që, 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 që. Po vjen. Që, që që au buzëqeshja, që. O, Bedrosh, që shka lume, Bedrosh, a je knaq? Po, po të kesh ftyra, po të kesh, a fort, po ke, po duke se ke kalu, që kalove? O, bashkë na knash me ato qikat. Llafe muhabet deri qëtasht. U qune për lune dhe çaj. O, knaq jemi shkri, krejt jemi shkri. O, Bedrosh, Bedrosh, që po dënë me shku për ati asi mi nguq pak ato qikat. O bir, du të me prish, o bir. Pa, du të me prish, bir, du të me prish. Bedrosh, po ndrojna pak ambient. Ku po shkojna? Po shkojmë që atje pe thejmë një kerr pe vjedhëm, edhe bojna një gjërë. Me vjedh, po në kur s'kam vjedh? A një s'ka de, tash e provon, e provon tash. Hiç s'ka lidhje. Jepja, jepja sheftikirin, bir, a e ki. Dhe unë, që, që, që. Shkoj, Shko, që ti kjerë që atje më shëj. Te, te shëfërshojmë, ja, tang? Ja, ja, aha, aha, ja, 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 ah, ah, ja, ja, ah, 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 shumë mirë, po të rënë mikrofoni, ja, si mi pas mjell flok të ozoni, ja, ja, ty shumë po të njët zoni, qysh, po më njët zoni, urt, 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 familjen, je, ja, brr, ta, was geht ab, Bruder, A je normal, bre? A je normal? A je normal? A je normal? Që i të bo, bjerë? Që të gjiru? Mo, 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 bir, vllot kam shije, bir, ja, mo. E ki kalbitën! Prrr, ra, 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 atra! Bir, në lëk. Ja bir, ja bir, qysh ti pe Gixhin për bën freestyle, a? Bir, vllot, ja, mo, fshije, bir, të lutna, po, zotin fshije, bir. Shtash ka me qitën TikTok, bir. Po mo, be, bir, mo, be, bir, mo, be, bir, mo, be, bir. Se është kesh të e provu, bir, se tash vera. Në shta dhëje, se më na fshije, bir. Bir, të lutna fshije, bir. Jo, le pe, pe qitën TikTok, bir. Bir, mo, be, fshije, bir. Ku jeni o kullera? Ku jeni me? O, hajde, hajde. Që e keni bo njërë do i lopë? O e bire, e kena shetit, o kino, e kena bo jetën aventurë, që që ka këty buzëqeshja. Ja, se ka janë era mirë kësaj pune. E jo, mi gjë, hajde veç pak shtë ti me mu, hajde, hajde. Del, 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 del. E që ko me të kalzu diçka. Reto ti. Po bir, gjyshi Laureshës është dije. Vi, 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 që të ti me bir. Ane, veç tash me të kallzu. E, ku e keni qu birë? Një më gjithku e birë, e kena shetit në për Dragodan, në për Veternik, gjithku e kena vjedh një kerr, jena dol, o kënu e gjebe njeri, kejt aventure ka pus. U knaqëm. O Bedrosh, qysh ki kalu, kallzaju? Sik! Ku e pas kam prish njerën, hej, unë ja kum lonë të ndresht, du me ma kthy qysh ja kum qitë në foto fillim, nuk ka kam interesant. Me rrezë gjytima, veç edhe dy. Relax njeri, chill. A qesim një poker? E qesim. Birë, mos më thuj që e ka do me rrje, po i lopë. Po ti pse ka një vrit. Po ke që ke eci. Jo, eca, une, kysme. O birë, e fort gip se pas ke bo. E kur gjë më shumë bir, veç, veç. E kom të rëllë, pak s'po di bre që ka, ha? Mi gjë? Mi gjë? Që i dhe o bir? E, shu. Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Tell me why. Nothing, nothing heartache. Tell me why. Why? Nothing ever die. Tell me I want it that way. Ardha. Lauresh, i na knash me Bedrion. E kena restartu. Qysh edhe gjysh o kon a? Po, ka, ka funi. Ishalla nuk është ajo që po menoj, kush gjyshe? Po, ja di që me Bedrushin jena knaqë, o knaqë edhe aj me ne dush me qitë ma shpesh jashtë, me me msheli shpe. Faleminderit shumë, Donjat. E kom di që ti ke m'u kujdes mas shumti për ta. E, as për në s'kish kqyrë kur, hiq. Qysh? Qa mi keni bo more gjyshit? Gjyshi, gjyshi piçkarash, që 30 minuta të fol me një femën. Qëtash edhe pak nashta i bashkojmë pshurqat. Shuj, e lopë, shuj, më në lopë, shuj. O gjysh, ku je? Që, që, që u ka vjen? Hej, biq. Atleti e kam mësu me fol anglisht. Po. Ja pa fshajrin, e... Lauresha, kam shpesha. O gjysh, ça të kam bo këta flliqona kështu? Kanë knaqë pasha gjyshit. Kur ma shumë se sot s'jam knaqë. Po më vjen mirë, gjysh. Fak, ma pas kanë pak luketën. Hajde. Ani të kënos, të lidhje. Po s'po më dale kesh mja. Hajde. Po s'kam rrush. Po Allah ta do me hongër ajër. Këre që shantazhan, që po qo me vite ko dush, a po mendon që liri doni tute na? Tutë, tutë, qysh. Po ta shimër në orën dy, tutë, tutë. Po më duket që u morët vesh ju muj me ecën, a? Nuk je të shku kërkon, nuk e kryva unë hala. Ende. Po më duket u morët vesh ju muj me ecën, a? Snap baby girl. Snap baby girl. Qashtu njëjtë du më ma kthy. A u kuptum? Ku kërë motra, mos ta jenë se, se kena me ta këshyrë pas me konë si për feminis. Çfarë ruki, pi, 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 as di me lidh, as nuk i me rreq. Mos tani motra, se kena me ta këshyrë si për si feminis. Që një ruki, ti, si, si, pi, si, sa si i në shtim. Snec lind, snec nuk buhesh. Shkoni në fuck off të mallkuara. Kalo mirë. Knej, mëre. Mirë, Allah, në ki birë. Ashtë e birë, tash mi donë stimu mus, pak. Stimulus, baby, jo ta qif stimulus, unë pe që... Mirë, kjo dhe birë, është tash me birë, mi donë pak stimu mus. Stimulus, baby, ta qif stimulus, unë, baby. Po qysh bi... Qysh bi, stimu... A thu ti e ki lexu me shore në gjambozuku, qa o kjo fjallë, sti, stimulus. Hajde. U knaqë. Veç edhe me ditë ku shkoj tekst. Te, te e ki me thonë këti.